kisha ca komente, them se kur të them në Bali këtë javë, do vazhdojmë të të regjistrojmë. Kështë fillon prapa. Kështë edhe vera për para, dhe ndoshta është momenti për mirë tani për... Me qëra fjalla se ne po pjesim tani, meteorologën tonë si janë temperaturat në Bali, po si është tani koha në Bali, keni filluar plazhin ju, apo... Tani plazhin në Bali vazhdojnë gjatë gjithë vitit, se nuk ka dimër. Ka një sezon ku bie pak shi. Edhe përveç asaj është gjithë vitit 28 deri në 33 gradë. Aty jeni gjithë kohës. Në fund i ka ruar të vijë të veshë shpalto, gjupë, kështu gjëra është... Edhe këpucë, të më dhe në qërapit të e farë. Por që, po më thoje që ishte, për para se të futëshim në transmitim, që ishte një punë me cilin e marë shumë vetë, edhe tekstin, edhe të gjitha, pastaj edhe montimin e videoklipit që e marë me të gjitha vetë. Që duket që e do shumë atë punën tënde dhe je pak i fiksuar për ta bërë ashtu si që ti e ke fiksim për le temi, për ta kuruar deri në detaje me videoklipin, me muzikën, me gjitha. Sa kohë i kushton këngës, Jon? Unë e kam më shumë si pasion, edhe kur bëj një këngë, natyrisht i bëj dhe një videoklip që ta shoqëroj, edhe zakonisht, sidomos të vitet e fundit, kam dashur ta bëj montazhin vetë, sepse më pëlqen si proces artistik, plus që kam dashur të mësoj se si bëhet, jo se duhet të vazhdoj në një karjerë në montim, po thjesht më pëlqen. Ai avioni atje në videoklip ka rënë diku edhe shfrytzuat? Ishte avioni që mora për në Amsterdam. Vërtet? Jo. Është një avion i prishur aty në mesë. Më duk shumë, po pra, ishte në mes të kyllit. Klipi na bën kaq xheloz sepse shikojmë sa bukur që është jetosh në Bali, domethënë ne gjë e parë që na vjen në mendje themi, po pra, sa herë na ka pas gjithmonë më thot gjithmonë, po gjithsesi është vërtet kaq bukur sa ç'është edhe në klip, pra ajo ideja që ne kemi ne për këtë vend të tilla egzotike ku ka gjithmonë diell, deti është aty, jeta vitit e bukur vërtet. Unë them është akoma më e bukur sepse në videoklip nuk mund ta marrësh atë sensin e kur sa po zbret nga avioni atë ajrin e Balit, vibe-in e Balit. Prandaj do të vini me aty si jeni që të bëni një raportazh në Bali. Aulona e dëgjove? Jo, ti e dëgjove. Unë e dëgjova shumë mirë. Ose do ta gjej të kusht tjetër gjatë në punë se gjithsesi. Po mi datë sa të të bëj. Një super material, le ta themi kështu. Do të qenë fantastik. Montazhin pra. Montazhin po. Sa të bën në Bali jon, të bëj gjatë. Na bën pak më shumë se 3 vjet. Po bën 3 vjet. Atje ti ke krijuar familjen tënde, vajzën tënde që shohim në klip edhe bashkëshorten, vajza është rritur gjithashtu. Ajo po mbush 6 tani apo çfarë? U bë 6. Kështu që si ke organizuar jetën atje, se gjithmonë ta kam bërë këtë pyetje, po tani që më që jemi ku po shohim të familjen tuaj të bukur. Ne Kimberly, bashkëshortja ime dhe unë kemi disa projekte që na angazhon gjatë javës. Merremi me ca vila që po ndërtojmë. Sa bukur e ke gocën. Vajza shkon në shkollë. Tani ne presim një fëmijë të dytë. E pra, ky është edhe lajmi. Sepse po standardim ne sot. Pa tjetër, sepse e pam që kishe publikuar edhe ti në rrjetet sociale, edhe më pëlqeu kjo foto, sepse ti ke shkruar more life, pra më shumë jetë, nëse e kemi nxjerrim dhe foton që kam këtu në tablet, me që nëse është këj momenti delikat, ose me i bukur që mund të quajmë kështu, dhe ja, ku i është Joni me postimin e ti, ku, le themi, tregon për gjithë ata që e ndjekin, për miqtë e vetë që pret të bëhet baba për herë të dytë. Këtë do tjetë momenti bukur për ju. Shumë i bukur dhe me zi po presim. Vetëm 3 muaj kanë ngelur, që koha po kalon shumë shpejt. Bile, kjo foto është e veçantë se edhe kur lajmëruam njerëzit tanë për fëmijën e parë, për Olivian, bëm po të njëjtën foto në të njëjtën vend, në të njëjtën pozë. Joni, ti për sa kohë është shkëputur për të qenë full time, për qenë gjithë kohës për të jetuar në Bali? U bën 3 vjetë. U bën 3 vjetë. Dhe si e parë këtë jetën, se njerëzit kanë shumë dëshirë të vinë Bali për pushime, të rinjë një javë, 10 ditë edhe të kthehen, po vendosë është jetosh atje, si është? Është akoma më mirë se kur shkon, kthehesh prapë aty ku je, do më thënë të merë madhi për pushime dhe përse punon gjëtë vidi që të shkosh prapë vidin që vjenë, kurse kur jeton ande, kur banon në Bali, edhe që punon gjëtë ditës, kur mbaron punën ama je me pushime. Është një vënd që ditë për ditë zgjohesh, qielli është blu, ke gogja djel, dhe me thënë, gjithë gjë me... Duke si ndër në faktë, që ti t'jesh edhe në punë, edhe me pushime për gjithë vitit.